Rreth 400.000 njerëz që jetojnë në Shqipëri nuk mund të paguani një dietë të shëndetshme në vitin 2021, raportoi Organizata Botërore e Ushqimit. Për të siguruar një dietë të tillë, një person i duhet së paku 4.4 USD në ditë. Kjo dietë nuk ka lidhje me ushqimin e shëndetshëm që shumica e njerëzve synojnë në ditët e sotme, por me vlerën e kalorive që i nevojiten njeriu në ditë. Numri i personave që nuk ishin në gjendje të ushqeheshin me kalorit e nevojshme ra në 400.000 në vitin 2021, nga rreth 600.000 që llogariteshin në vitin 2020, ku kufizimet pandemike përkeqësuan mundësitë për shumë individ kudo në botë. Raporti i vëren se ka një prerje të vazhdueshme për të ulur koston e dietës së shëndetshme që të bëhet e përballueshme për të gjithë, por rol kyç luajnë politikat e qeverive. Deficiti strukturor midis prodhimit dhe konsumit e ekspozon Shqipërinë dhe vendet e tjera të varfra dhe në zhvillimin ndaj pasigurive që lidhen me tregjet globale të mallrave ushqimore. Teksa shumë persona nuk kanë akses në ushqimin e mjaftueshëm, të tjerë po vuajnë nga mbiushqyerja, duke rezikuar obezitetin. Shqipëria po përballet nga një rritje e mbipeshës dhe obezitetit tek të rinjt, vënë duke Organizata Botërore e Ushqimit. Në rang global, politikat vazhdojnë të nxisin prodhimin e drithrave dhe sheqerit, teksa qytetet po braktisen dita ditës dieta tradicionale, si dhe ato mesdhetare në dobi të ushqimit të përpunuar.